me rastin e Bajramit të Madh, Hirësia e tij Haxhi Hafiz Sabri Koçi ka pritur sot në ambientet e komunitetit mysliman, personalitete të ndryshme të vendit. Hirësia e tij ka uruar të gjithë popullin shqiptar me rastin e Bajramit. Besimtarve uroj që të jenë sa më besimtar, sepse kur ta ketë shumë fishum, atë besim që beson ai, ai gjithmonë është i shpëtuar nga veti të tjera që nuk janë njerëzore. Dhe ju uroj suksesin në jetën e tij. Vizita kanë bërë sot dhe presidenti i Republikës Rexhep Mejdani, shoqëruar nga kryetari i Kuvendit Namik Dokle. Gëzuar Bajramin të gjithë, lumturi. Edhe kryeministri Ilir Meta ka bërë urimin e tij me rastin e Bajramit në vizitën në komunitetin mysliman. Në këtë ditë kryeministri Meta ka kërkuar popullit shqiptar më shumë paqe, lumturi, si dhe mirëkuptime njëri-tjetrin. Në pritjen e madhe, me rastin e festës së Bajramit, kanë qenë të pranishëm sot dhe ministri i Mbrojtjes Pandeli Majko, ministra Jashtme Arta Dade, si dhe përfaqësues të partive politike të vendit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka uruar sot popullin shqiptar me rastin e festës së Bajramit. Duhet të përgëzoj dhe të përshëndes të gjithë ata të cilët agjëruan dhe e festojnë sot sakrificën e tyre që kanë bërë për të mirën dhe Zotin, por të përshëndes dhe të gjithë besimtarë shqiptar për përkushtimin e tyre të madh ndaj Zotit dhe vlerave hyjnore. Përfaqësues të trupit diplomatik në Tiranë, ambasadori Joseph Limpret, ambasadori Arens e të tjerë janë takuar sot me hirësinë e tij Haxhi Hafiz Sabri Koçi në këtë pritje. Të pranishëm e këtë rast kanë qenë dhe përfaqësuesit më të lartë të komuniteteve të ndryshme fetare në Shqipëri.